kish një agent gati ndarash nga qeveria. Thonë delen për me respektu këtë qeveria dhe kurdin, e kam ujtë një vojnë ndryshe, që i vjen. Kam ujtë fillim ish marë në qeveri, me kry pjeshen e takimit formal zhurtar, se këtu është ajo mohimi, ose nënshmimi kësaj qeverie, e autoritetit kurdit, e qeveri shkullet, është mohu, kreqesh, pra është nënshmim ka qenë maksimum realisht. Jo pse ka shku të devolt, mos harani, se duhet me shku të devolt, të se si të devolt, unë takoj plot, biznismen Shqipërisë, që këtu si atje dhe e kom për respekt, edhe që këmë nishe e kom taku, por me fasdash me respektu këtë qeveri, fillim ishte ishar në qeveri, e ki shkry presën formale, e pasta i ki thonë kutit, edhe i kom edhe disa dhe tyra tjera, i ki shtregu ku përshkone, që përshkone krejt. E, a i ka ardhe një lajnë në nëshmimi për këtë qeveri e kutin, është pa në nëshmimi, është vizual, shkoj në kompani pra prodhuse, që unë e mirë presë këte, pra thamë edhe një herë, shkoj të familja zotit Thaqi, presidentit Thaqi, një loj presedani që kurti s'ka shku ende, të familja ti, ta zonë, a i erdhë, freja tje, takoj grupe e ndë vetë, e ishte një loj nënshmimi për kryetarin e qeverisë tonë dhe për qeverin, pasta edhe hafja vizitës ma qenë që e lehen, nuk është e udhës një takim dy qeverive, dhe ishte nënshmim, nënshmim dhe në fund. Mirë po, angazhohet kryeministri Rama me Erzu, kutin ajo, unë për mu kjo s'ka fort rëndësimu diskutu. A ju po thonë një vetëm ka sen qështë ja zendë, s'ka është dashur të bëtë ja, për para dhe s'ka prapa. Që e ka quni përësi që nuk e respektan. Po pse ka bërë kështu, ka qua përësi. Në njërën ma brutale të mëjshme që nuk e respektan këtë qeveri dhe këtë kryeministër. Për sa i ka arsyet e motivet, a i mund të shpjegon nëse dan, nëse s'dan ja. Mirë po, kjo vizit shihet edhe pej qeverive të huja, se nuk është kjo parashive që provotusin e Kosovës. Kjo mënyrë protokollit qijet prej Washingtonit, prej Londres, prej Berlin. Por gjitha s'ka dzidza ndërmjet nesh, ka qenë që lehin, ka pra jemi në mardhënjet mira. Na flasim që atush, unë kam qenë kryeministër. Unë kërë s'ka më gjo me hynë Shqipëri, me një vizit private nëse kam pas takim të dy qeverive. Unë e kam deklaru orën, sa kur hynë kufi, ku i dorzona qeverisë Shqipërisë, kryje takimi, nëse kom agent private, kom deshme nejtë e ditë me ja të regu dikuj kryjen, mos desh pashtu me informu me honi lutna, ku ta kry pjesën zyrtare, kom të shirë me shku dhe në kryj për qef. Kryeministri... Kërë që zoti Rama ka ardhë pa para lajmërim në Kosovë? Ja, ja, është me para lajmërim, dhe një ka një mënyra që shenë radhit zhvillimet, mos harani ka që përëshi që nuk e vleshon këtë qeveri, nuk e vleshon, pra nuk e ka fshe, ka që publike, nuk e ka prish, kur të azhin e takim... Kërë është rësia që mos të vlesoj zoti Rama këtë qeveri? Ja, nuk e vleshoj, ka thonaj, a nuk i ka e vleshimin, nuk i ka e vleshim, ashtë autoritetit qeveritarë. E ka nënshmuar, po thënë ju, pëse ta nënshmaj qeveritarë? E, tani pëse, kjo është qështje ma thellë, unë do të me hynë diskutime tjera, unë nuk jemi fërgatitur me i diskutu këto. A mos është qështje e Open Balkan dhe refuzimi kategoriki kutit? Nuk e di përvesh ka mund me qenë, jo mundi me i gjetë, tojë një gazetare, ullëm tani e analista, më falë njështë që i merë një vesh, unë për ju thëmë, vetëm si shkru minister, në ka habit, radhitja, me fasdesh mi vleshu këtë qeveri, mas pari këshmi të kurti, lajmi pari shboja dhe dorën kurtit, jo, dheni, nesëm e në lajmi se u taku me kutin, gati se u konë lajmi i lasë mo, se na gjithë ditën kemi fasë, një ditë për fara lajme që ka voni kryeministri Shqipërisë në Kosovë. Kutin, u konë i shtatin në radhë, u konë.